Përshëndetje të gjithëve, live nga studio e Sport News, mirë se vini në takimin tonë të radhës për të njohur me të reat më të fundit nga bota e sportit. Kjo është java e derbit të kryeqytetit, ndeshjes më të rëndësishme të futbollit shqiptar. Për fat të keq nuk kemi mundësinë ta shijojmë plotësisht, pasi do të luhet pa tifoz për shkak të rregullave të imponuara nga Covid-19. Kush më mirë se Emanuel Egbob, trajneri i cili riktheu Tiranën tek titulli kampion pas 11 vitesh, mund të na flasë për këtë sfidë. Me ish teknikun Bardhe Blu do të kemë në këtë momente një bisedë përmes Skype-it. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Pikë së pari unë uroj të jeni mirë dhe si po e kaloni ju këtë periudhë? Ju mungon futbolli, impenjimi në fushë? Unë po e kaloj me qetësi, sepse ka qenë një sezon shumë ngarkuar për ne si stafi, veçanërisht për mua si trajneri i parë i ekipit. Ka qenë një stres punë edhe shumë gjërat e brenda, kështu që ma duhet këtë koha pushimi tani, se edhe mbase kampionatit nuk e kishim koha me bë një pushim. Fillojmë Kupat e Evropas direkt, edhe kjo unë jam duke shijo këtë koha që e kam në dispozicion për momentin, edhe pastaj do shohim si do jesim përpara. Sa bukur të shohim të veshur Bardhe Blu në fakt. Unë jam e sigurt që ajo çka do ju mungoj është derbi i kryeqytetit. Ju e keni shijuar atë si lojtar, si trajner, tani do ta shijoni si tifoz. Si është më bukur? Në besoj se nuk ka më bukur me qenë brenda atë stadium, edhe me mbushur me tifozë. Me vjen keq që kësaj herë nuk do jetë me tifozëri brenda. Ajo është bukuria e çdo derbin e gjithë, jo vetëm këtu, por në gjithë vendin e botës, pa tifoz brenda stadium, për mua nuk quhet derbi. Është vetëm si ndeshje midis dy ekipet, po prapë do ketë atë ndjesi si derbi, që është duke pasur parasysh se sezoni e kalon kemi arritur ta marrim dy fitore dhe një barazim me 3 ndeshje fundit dhe kësaj herë jam kurioz ta shoh si do jetë, sepse e kam fituar edhe si lojtar, e kam fituar si trajneri, tani unë do shoh si tifoz, është një ndjesi tepër e veçantë. Edhe në këto kushte, ama ai impakt që ka ky takim është i jashtëzakonshëm. Kujtojmë që një sezon më parë ishte pikërisht ky takim, por me ju në stol, ai i cili e ndryshoi, le të themi, të gjithë rrjedhën dhe fatin e sezonit. A mund të ndodhe njëjta gjë për Tiranën? Në qoftë se jam brenda ekipi, për momentin nuk e di në çfarë gjendje është ekipi, çfarë motivacion nga ana fizike, nga ana mendja, edhe nga ana psikologjike, sepse duhet ta qenë afër, duhet ta qenë me lojtarë dhe me gjithë ekipi bashkë, atëherë mund ta mendoj ose mund ta them unë se kështu mendoj që mund ta jetë. Sa nuk jam aty, nuk është si kanë qenë brenda asaj skuadra në ndeshje sezonit e kalon. Kështu që nuk e di çfarë mund ta shpjegoj, si mund ta shpjegoj. Vetëm ai që është brenda ekipi mund ta ndjej si mund ta jetë si ndeshje. Po gjithmonë derbi është derbi, nuk ka rëndësi i cili ekip është më i mirë, është më në formë. Është ai ekip që do bëjë gabim me pak, që do fut në fushë i motivuar me tepar, jo në optimal, jo mbi optimal. Sepse me ngarku vetes emocionaliste ose diçka tjetër është shumë. Do lojtar që do ketë atë zemra, atë lufta sportiv, atë vetbesimi optimal, jo tepër optimal, po të qenë në fushë edhe ekip që do gabojë me pak, mendoj që do fitojë ndeshjen. Jo vetëm fitoria 2-1, por një impakt shumë të madh dhe shumë buj bëri ajo fitoria e thellë 5-1 ndaj Partizanit. Si është të mposhtësh Partizanin me këtë rezultat kaq të thellë? Dëgjoj, unë jam si ish futbolist edhe si trajner, për ne e rëndësishme është ta marrim 3 pikë. Ndoshta e shijojmë me shumë tifozët, janë tifozë që do shijojë atë 5-1. Për mua ndeshja më e rëndësishme ka qenë atë ndeshje pa që fituam 2-1. Edhe me një rasti e fitome atë ndeshje, fitojmë në minuta shtesë, 90 e sa.
Ajo është me bukur, duke pas që ka qenë ndeshje parë mbas 6 vjeç që po fiton te Tirana kundra Partizani. Ajo ka qenë ndeshje me emocion se sa atë 5-1. 5-1, ndoshta mendoj që do shijojmë me shumë tifoza se sa ne, sidomos unë si treneri, edhe ne si stafi. Ajo 2-1 për mua ka qenë krye ndeshje e sezonit vjet. Ishte ajo që riktheu në fakt dhe ndryshoi të gjithë fatin e sezonit. Ndërkohë, ju larguat nga Tirana si trajneri i cili riktheu titullin kampion pas 11 vitesh, por edhe si trajneri që nuk humposhte asnjëherë në derbi. Cila ka qenë më e rëndësishme për ju nga këto të dyja? Mendoj që të dyja nuk e di si mund ta ndaje, po normal për tifozat është më mirë ta fitosh derbi e ta mos fitosh kampionati. Po për ne si trajnerë si sportist, ne mendojmë ta fitojmë edhe derbi e ta fitojmë kampionati. Kështu që fitimi e kampionatit nuk zvendësoj me asgjë, se është një ndeshje, vetëm 3 pikë janë brenda. Dhe mund ta humbas edhe 2-3 ndeshje në derbi dhe arrit ta fitoj kampionatin. Për mua kampionati është objektive kryesore që është ndartu ekipi. Se mund ta humbas derbi është ka edhe 3 ndeshje të tjera paveç e kësaj. Janë 4 ndeshje, kështu që mund ta humbas një dhe fitoj si e bëm vjet, humbim ndeshje parë, pastaj e morëm ndeshje 3 ndeshje që ngele pastaj. Kështu që është vetëm thjesht një ndeshje edhe. Kështu që të dy ekip duhet ta shoh si ndeshje e radhës, pastaj ndeshje fundit ose ndeshje e dytë ose ndeshje e tretë, atëherë fillon mendoj lufta. Ndalim pak tek marrëdhënia juaj me tifozët, ju kanë shkruar këtë periudhë, sidomos tani përpara derbit, dhe ku do ta shihni ndeshjen, profesor? Tifozët më kanë shkruar pa fund, ditë për ditë unë shoh edhe komentat atyre në faqen time. Kështu unë jam ta them që jam befasuar nga reagimi atyre, edhe nuk e disha që kam shumë dashamirësi nga unë e di që kam mbështetur ekipe me shumë se 100% gjatë gjithë sezoni, edhe ku kam qenë si lojtar, më kam pasur mbështetje atyre. Që jam i befasuar edhe nga gjitha gjërat që kam ndodhur, madje unë kam parë duke ecur në rrugë, unë kam parë edhe tifozët e Partizanit ose tifozët e ekipeve të tjera që po më përshëndes. Kjo nuk është arritje që nuk e ka ndodhur me mua edhe ku kam qenë si lojtar, se unë po shoh tani të gjithë ka pasur shumë respekt për mua, për çfarë e kemi arritur bashkë me gjithë lojtarët, bashkë me klubi, për të çuar Tiranën e fitimin e kampionatit bashkë 11 vjet, edhe 100 vjetorin e klubi. Kështu që ata ka qenë duke shkruar ditë për ditë, javë për javë. Më vjen mirë për këtë. Ndërkohë, një analist tani të shkurtër si trajner, kush e fiton këtë derbi, cila skuadër, sepse si tifoz e dim të gjithë përgjigjen. Është atë që tashte përpara. Ekip që do bëjë gabim me pak, ekip që do fute me fush, me qetësi, duke pasur parasysh se çfarë pike fort kanë, edhe pike dobët kanë, duhet ta marrin vesh, duhet ta bëjë llogarit tamam, duke lexuar edhe kundërshtar, çfarë lëvizje mund ta bëjë kundërshtar. Ajo ekip mendoj që mund ta fitojë këtë sfidë. Po për sa i përket titullit kampion, keni një parashikim deri në këto momente? Kush është favorit deri tani? Mendoj është shumë herët, pa të diskutuar për titullin kampion, sepse vetëm 5 javë ka edhe 31 javë pa të zhvilluar ndeshje, kështu që është shumë rrugë e gjatë, po ka shumë ekip që ka luhatje. Ashtu ka ndodhur. Tani ka qenë Vllaznia vonë e parë, tani është Partizani me Vllazni, edhe pastaj në këtë moment edhe vitin e kaluar ishte Partizani vonë e parë, edhe në fund arrit Tirana nga 12 pikë minus, arrit ta fitojë kampionatin e fundit të sezonit. Kështu që futbolli nuk asnjëherë nuk mund ta pojë rrogari që në fillimi. Prandaj unë kam thonë shpesh gjithmonë se ndeshjet duhet marrë një nga njëre, shoh gjatë gjithë kohës, gjatë rrugës, si do zhvillohet. Kur vjen sprinti i fundit, atëherë do fillojë duket, po ka shumë ekipe të mira. Unë llogarit edhe Polonia, edhe ata ekip që janë poshtë, sepse
ajo ka qenë faktor kryesor pse Tirana ka fituar kampionatin e vjeç. E kemi arritur ta marrim pikën nga ekip me e vogël, që mendon në letra që janë e vogël. Po Kuksi ishte humbur me pikët gjatë rrugës me ekip të vogla, kështu që gjithë ekip janë ekipe pretendent, paveç atyre që janë tani në kuresi Vllaznia, Partizani, Teuta, Llaçi, edhe Tirana që është... Se harrove Tiranën, profesor. Ajo është kampion në fuqi, kështu që nuk po fute Tirana, është e parë, pastaj vjen të tjera. Se ngele, ku mbaron sezon atëherë do shikojmë kush është kampioni i ri. Po deri tani Tirana është kampion e Shqipërisë. Unë them ta mbyllim me ju personalisht, sepse tashmë jeni një trajner që në CV-n e tij, nga sezoni i parë keni një titull kampion. Ka patur oferta këtë periudhë dhe kur do t'ju shohim sërish në stol? Ne dhe tifozët, që kaq shumë ju kanë shkruar. Si tash në përpara, unë jam po bëj pak e pushim, normalisht ofertë po vinë, po e shtyllojmë edhe do shohim në bazë pushime ku do na shikojnë. Do shikojnë në lajme, kështu që asgjë nuk është e fshehtë në këtë botë tani, ku do bëj lëvizje do marr vesh e gjithë. Profesor, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne në Sport News. Faleminderit edhe një faleminderimi për Erioni që ka bërë e mundur këtë bisedë. Insistimi. Patjetër. Erioni dhe Nertani që janë dy gazetarët që qëndrojnë pas Sport News dhe u takon një falenderim për çdo puntat. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Tani do të flasim për Partizanin, i cili në fakt në këtë derbi